Esdras, kapitulli 2. Këta janë njerëzit e provincës që u kthyen nga robëria, midis atyre që Nebukadnesari, mbreti i Babilonisë, kishte çuar në robëri në Babiloni, dhe që u kthyen në Jeruzalem dhe në Jud, secili në qytetin e tij. Ata që erdhën me Zorobabelin ishin Jeshua, Nehemia, Serajahu, Relajahu, Mardokeo, Bilshani, Mispari, Bigvai, Rehumi dhe Banahu. Numri burrave të popullit të Izraelit. Bite Paroshit, 2172. Bite Shefatjahut, 372. Bite Arahut, 775. Bite Pahath Moabit, pasardhës të Jeshuas dhe të Joabit, 2812. Bite Elamit, 1254. Bite Zatuit, 925. Bite Zakait, 760. Bite Banit, 622. Bite Bebait, 623. Bite Azgadit, 1222. Bite Adonikamit, 666. Bite Bigvait, 2056. Bite Adinit, 454. Bite Aterit, do me thonë të Ezekias, 98. Bite Becait, 323. Bite Jorahut, 112. Bite Hashumit, 223. Bite Gibarit, 95. Bite Betlehemit, 123. Burrat e Netofahut, 56. Burrat e Anathothit, 128. Burrat e Azmavethit, 42. Burrat e Kirjatharimit, të Kefiraut dhe të Berothit, 743. Burrat e Ramaut dhe të Gebës, 621. Burrat e Mikmasit, 122. Burrat e Betheli dhe të Ait, 223. Bite Nebos, 52. Bite Magbishit, 156. Bite një Elami tjetër, 1254. Bite Harimit, 120. Bite Lodit, të Adidit dhe të Onos, 725. Bite Jerikos, 325. Bite Senahut, 3630. Priftërind, bite Jedajahut, nga shtëpia Jeshuas, 973. Bite Imerit, 1052. Bite Pashurit, 1247. Bite Harimit, 1017. Levitët, bite Jeshuas dhe të Kadmielit, pasardhës të Hodavjahut, 74. Këngëtarët, bite Asafit, 128. Bite Deretarve, bite Shalumit, bite Aterit, bite Talmonit, bite Akubit, bite Atitas, bite Shobajt, gjise 139. Nethinejt, bite Cihas, bite Hasufas, bite Tabaothit, bite Kerosit, bite Sias, bite Padonit, bite Lebanahut, bite Hagabahut, bite Akubit, bite Hagabit, bite Shamlajt, bite Hananit, bite Gidelit, bite Gaharit, bite Reajahut, bite Recinit, bite Nekodas, bite Gazamit, bite Uzas, bite Paseahut, bite Besait, bite Asnahut, bite Mehunimit, bite Nefusimit, bite Bakbukut, bite Akufas, bite Harhurit, bite Batsluthit, bite Mehidas, bite Harshas, bite Barkosit, bite Siseras, bite Thamahut, bite Neciahut, bite Atifas, bite shërbëtorve të Salomonit, bite Sotait, bite Soferethit, bite Perutas, bite Jalas, bite Darkonit, bite Gidelit, bite Shefatjahut, bite Atilit, bite Pokereth Hacebaimit, bite Amit. Tërnethinejt dhe bite shërbëtorve të Salomonit ishin 392. Këta qenë ata që u kthyen nga Tel Melahu, nga Tel Harsha, nga Kerubadani dhe nga Imeri. Por ata nuk qenë në gjendje të tregonin shtëpinë e tyre atërore dhe pasarësit e tyre,
për të provuar nëse ishin nga Izraeli. Bitet e Lajahut, bitet Tobiahut, bitet e Kodas, gjithsej 652. Midis bive të priftërinve, bitet Habajahut, bitet Akocit, bitet Barzilajit, që kishte përgrua një nga bijat e Barzilajit, Galaditit dhe që u quajt me emrin e tyre. Këta kërkuan listën e tyre midis atyre të regjistruar në gjenealogjit, por nuk e gjetën. Prandaj u përjashtuan nga priftëria si të papastër. Qeveritari urdhëroi ata të mos hanin asgjë nga gjërat shumë të shenjta, derisa të mos paraqitej një prit me urim dhe thumim. Tërë asamblea përbëhej nga 42.360 veta, pa llogaritur shërbëtorët dhe shërbëtoret e tyre që arrinin 7.337. Midis tyre kishte, gjithashtu, 200 këngëtar dhe këngëtare. Ata kishin 736 kuaj, 245 mushka, 435 deve dhe 6720 gomar. Disa të parë të shtëpive atërore, kur arritën në shtëpinë e Zotit gjithë në Jeruzalem, dhe ambujarisht durata për shtëpinë e Perëndis, në mënyrë që ajo të ngrije përsëri në vendin e mëparshëm. I dhanë thesarit të veprës, sipas mjeteve të tyre, 61.000 darikari, 5.000 mina argjendi dhe 100 veshje prifti. Kështu priftërinjt, levitët, njerëzit e popullit, këngëtarët, dertarët dhe nethinejt u vendosën në qytetet e tyre, dhe gjithë izraelitët në qytetet e tyre.